Bashkiat e Pelerin po punon për vendosje në gadishmëri të godinave shkollore për vitin e ri mësimor 2022-2023. Drejtoria e arsimit ka ndërhyrë për mirëmbajtjen e institucioneve arsimore si në qytet ashtu edhe në njësitë administrative. Ndërhyrjet të cilat janë kryer që prej muajit korik dhe gusht, konsistojnë në lyerit e godinave, investime të pjeshme, pajisjen e tyre me orendit e nevojshme për zhvillimi normal të procesit mësimor. Bashkia Tepelen, në kuadër të masave të marra për fillimin e vitit të ri mësimor 2022-2023, si çdo vit në muajt e beharit, në sezonin veror, merr masat për hartimin e projekt planit për nisjen e vitit të ri mësimor. Ne këtu jemi në shkollat e qytetit Tepelen, në të cilat ka filluar gjatë muajit gusht mirëmbajtja e gjitha institucioneve arsimore që i përkasin qytetit dhe jemi fokusuar në lyerje, mirëmbajtje, eliminim lagështire, mirëmbajtjen e rjetit elektrik, rjetit hidraulik të cilat janë të nevojshme dhe i duhen çdo shkolle për fillimin sa më mbar të vitit mësimor. Në përgjithësi infrastruktura shkollore në shkollat e njësisë administrative qytet është e mirë dhe shumë e mirë, siç mund të themi për gjimnazin e Tepelenës, i cili është një nga gjimnazet me plot gojen më të mira të jugut. Përsa i përket zonave të tjera, shkollave të njësive administrative, në disa kemi ndërhyrë me rrethimet e shkollave të cilat nuk kanë qënë më përpara, dhe vazhdojmë akoma procesin e punës me mirëmbajtjen e institucioneve të tyre.